Ambasadori Amerikanë e Kosovë Gjefri Hovenjer ka përsëritur qëndrimin e shëba se qeveria e Kosovës është ngutur me vendimin për zbatimin e regulore së bëqëkës duke shtuar se shëba që ndron prapa kërkesës e kjo regulore duhet të zbatohet pas një procesi përgatitor. Ambasadori Hovenjer shprehu qëndrimet rreth temave të ndryshme gjatë një diskutimi me gazetar, pjesët e cilit ishte edhe rëtë Ne nuk po e sfidojmë autoritetin e BQK-s, ne nuk po mundohemi të ambrojmë dinarin por ajo për të cilën shqetsohemi është që është i dialogu dhe ne besojmë se kërkon diskutim në kuadrë të dialogut edhe kjo ka të bëj me atësë si regulorja e bankës qëndrore, po zbatohet edhe ndikimi që ka kjo zbatim të minoritetit në Kosovë, në veçanti komunitetin sërb. Gjatë diskutimit, ambasadori Hovenjer shtoi se raportet në dërimjet Kosovës dhe Shëbaz janë lënduar pas vendimit të qeveris Kurti për të zbatuar regulorën e bëqekës, gjë që si pasti, po e dëmton komunitetin serb në Kosovë. A i gjithashtu rikujtoj se institucionet e Kosovës, bazuar edhe në planin e atisarit, kanë dhe zotime për mbrojtje specifike për minoritetet në Kosovë, edhe se kjo duhet të kihet parasysh edhe të qështja e mënyrës së zbatimit të regulorës e bëqëkës. Pra, shqecimi unë lidhet me mënyrën se si qeveria e Kosovës po e zbaton këtë regulore, si që kanë thënë edhe zyrtarët e tjera Amerikanë. Zbatimi kësaj reguloreje është ingutëshëm, i pa dhe i pa mirë. Hovinjer ka deklaruar se Shëbëa kërkon ga shmëri më të madhe si nga Kosova ashtu edhe nga Serbia, e po ashtu edhe dhe konkrete që ta zbatojnë mardheshen e nënshkruar. nëshkruar. Si pas ti kjo nënkupton që qeveria duhet të leviz për para me disa qështje, si kurse ajo e asociacionit të komunave me shumis serbe.